Vion të rritet bilanci jetëve të humbura nga koronavirusi në vëndin ton. 4 viktima janë shënuar gjatë 24 orëve të fundit në 2 spitalet COVID. Fatkesisht, nuk e kam fituar luftën ndaj COVID-19 me të gjithë përpjekjet e stafit mjekësor 2 qytetar nga Tirana, përkatësisht 85 vjeç. Nuk e kanë fituar sërisht luftën ndaj COVID-19 në COVID-2, Shefqet Ndroqi, 2 qytetar, një 79 vjeçar nga Mirdita dhe një 81 vjeçar nga Shkodra, me sëmundje bashkëshoqëruese. E ndërsa 526 testet e kryera në laboratorin e virologjisë pranë Institutit të Shëndetit Publik, konfirmuan 130 të infektuar të rinj. 72 raste në Tiranë, 13 raste në Shkodër, 6 në Fier, nga 5 raste në Kukës dhe Lezh, 4 në Korç, nga 3 raste në Matër ose Kovec, nga 2 raste në Kruj, Kavaj, Lushnjë, Berat dhe Sarand, nga 1 rast në Durrës, Elbasan, Has, Vlor, Gjirokastër, Malësit Madhe, Gramsh, Kuqov dhe Skrapar. Në spitalin infektiv dhe në sanatorium, po trajtojnë 116 pacient. Aktualisht në spitalin infektiv dhe Shefqet Ndroqi, po trajtojnë 116 pacient të konfirmuar me COVID pozitiv. 23 prej tyre janë në terapi intensive, 7 raste janë të intubuar. Për shtatja me normalitetin e ri të shkaktuar nga SARS-CoV-2 dhe mbajtja e maskës aty ku është e pamundur distanca fizike, është apeli i ripërsëritur i autoriteteve për të evituar rrezikun maksimal nga koronavirusi.